Jemi rikthyer dhe do ikim direkt tek këngëtari e ftuar tek artistja, se ka një surprizë për ne para se t'i themi emër mbi emër. Sa mas dore më ke lonë, si nuk e më shirë, më je bukur asion, ndrinë si gjevajirë. Të rano filen kur t'adhash për kujtim, e masana ju në të të thash, ti e shpirti. Ua, ua, mirë, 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 mirë. Qa zëri? Lërë. A, po më zëri. O, më shë di, më thëmë për tani për këngën e parë. Nuk e di, pas tani për më pas. Se ka pra. Fjellova një live. Sa ka, më gjesë më shërë dhe sa po nisëm. Mirë si o gjeta edhe jo shkoftë më barë. Si është më gjesë për si ka nisur. Po mirë, mirë, akoma s'kanë ardhi rozat, mas dvinë se kemi prap dasma edhe në shtator, edhe këshu që... Ka qenë periudhë e ngjeshur? Ka qenë ngjeshur, falë zotit ka qenë shumë e ngërkuar, sepse ne kemi atë shprejnë duan punë, po ka shkuar shumë mirë, ka qenë edhe vazhdojnë. Mendoja që shtatori nuk do kishte dasma, po të keqe në dasma. Po, të keqe në shtatori. Mashallah. Ja, markuar aq shumë shqiptar këtë sezon, nuk e di, por ju sa mirë. Apo jo? Ja. Që sot Mirita dy lafë. Duam të vëmë se në bëllë si ves. Jo në kësha dasmë në shala, kështë është beqarë. Po që gëzimet më të më dhatë njëriut, këto janë martesa, gëzimet familjare, fejesa. Po. Edhe qofshin sa më shumë. Amin. Ti ke kalu vetë këto? Jo, unë s'kam bërdasëm. S'ke bërdasëm? Jo, nuk kam bërdasëm, sepse... Kur do e bërdasëm? Tani, zdoje me hargju? Jo, nuk ishte problemi aty. Por binte të bëja 3 ditë dasëm, një ditë me kolegë, një ditë me paratisi, një ditë me bashortit. Pas e ku shë bëndë? Unë isha pak shtatë zanë dhe pas të kaloj këtë fazën. Pas e pyesim shoshi, i thëmë, kur do e bëjmë? Kur bëjmë gocën. Edhe gocën e bërë, ata një pres dasëm, këshu që e këtën 3 ditë dasëm. Një propozim live. Hajde martohem. Jo, pa e përën pozita një. Kjo pozita kur të thonë televizor. I ka ju dekit le të dalit. Se mos e shiosh, pra, duke shumë dojetë më shumë si një fest në se që ke. Dua shumë private. Duke shenë se shtraf syri vetëm dasma, zime, engje. Edhe ndoshta unë, si mirë jetë, nuk është se e kam djerë në ato momente që mendoja se ta duhet ta bëj, është se e kam djerë ta bëj. Por me kalimin e kohës, asho që du diçka shumë fine, shumë private, vetë me njerëzit e mi më ta. Me pak fjallë të knaqësh njerëzit e tu, vetë në tënde, të veshë fustanin e barë. Bëja të shqipua unë. Po, po. Pra të bëjë dasmë, për të shqiuar vetë, jo njerëzit. Jo, se shqiptarët e kanë, hajtë të bëjmë dasmën për gjithë, dhe arrojnë se qëndra, janë vetëm qifti. Gëzimi më i madhë është dita aty. E, po, dy martohen ishin të rëpërë. Unë jam lindur e rritur në Tiranë, prej ndrit i kam nga Veriu, kanë arë shumë e erët, edhe këshu që jam miksimi dy vëndeve, dy sofrave më të bukra, mikpritse bujare, si e Kuksit dhe Tiranës. Edhe do të atse këtë, sepse... Tiranëse. Kuksit është i pari që priti Kosovarët në kone luftës edhe ka marrë dhe shmimi Nobel për këtë. Po, e për këtë. Edhe... Sofra Tiranës që i kam i këprit të gjithë kush ka ardhur me krahë. Kështë që miksim më të bukur s'ka pas për të mësë. E vërtet. E lidhe shumë bukur edhe më të qështë e patriotizmi. Që fmi e marrë me eventet të ndryshme, kesh faqur talentin të në që në vegjëli, më pas. Unë mendoj se njëri u lindë për që në ajshë është. Ti ke lindur për që në këpjit. Po, valaj. Ska me një të rahatë, sa me një kur, sa me një muzikë, sa me një festival. Kush ka qenë hera parë që ti ke kënduar? Të fare fisi që fmi, që 16 mund kemë njësër dasëm, 15 e gjysë, 16, po. Edhe kam, thaj se 20 vite, që thot jam vënë bregu, tra lala në për dasëma, 20 vite. Qiko, ti te që e ke njësër 15 ose 16, pra në për dasëma, si ka qenë dasëma e ote e parë, qëfar ke ndjera? Do të them tani këtën, dasëma ime parë ka qenë nga Veriu. Dhe në atë ko, të e theme të shmimi, 150.000 lek kam marë. Pra atë ko ishin shumë, dhe mua më shdukur vetja shumë e dobishme. Thashtë tani u bërë e zonjën vetës, në kontribuim familje, edhe nuk e di, vjene e ndjesia e
peshës, që ti tani ke peshë, do të lartësohesh atë që është përpara. Nuk e shihja më mamën dhe babën që ti kërkoja diçka, po thoja çfarë të bëj unë. Je zonja e vetes. Dhe çfarë bëre me ato 150,000 lekë? Do të tregoj unë diçka, kam bler vetëm një pallto të vogël, dhe ja dash mamën blet çat dush tash që ras këtë duash, se ndjehesha shumë, nuk e di. Po, me fuqishme në atë moment. Që ti mund të kontribuoje në familje, po. Po fal Zotit tani. Jemi rritur me baza me norma familjare dhe nuk e kam pasur këtë që parësisht se këndoja në dasma, dasmat marrim shumë, ku gjatë konsiderushme. Asnjëherë s'kam menduar të blej diçka për vete, tepër asaj që më takon. Gjithmonë thoja, ka nevojë të bëj diçka, të rregulloj shtëpinë ose të bëj një gjë tjetër dhe kam marrë sa për shku në shkollë, për të kthy. Dhe kaq. Do të thënë, unë atë gjë që po shikoj është nuk kemi vetëm një artiste, por një nën dedikuar, një bashkëshorte dedikuar, një familjare, një vajzë dedikuar pas familjes. Tani unë jam rritur në një familje, 5 fëmijë, 3 vajza, 2 djem. Po. Edhe nuk ka si të ndodhë ndryshe. Kemi parë mamën gjithmonë që na ka mbajt. Po. Edhe të dy prindrit kanë sakrifikuar jashtë mase, sepse i madh është dashur që të emigroj që herët. Për të na plësuar gjitha, për të na shkolluar. Dhe e di çfarë është sakrifica, çfarë është mundi edhe. Nuk ka si të ndonë ndryshe kur rritesh në këtë lloj panorame. Po. Kush është personi, pra kush është mes dy prindërve ai që të kanë ndjekur më shumë hapasat? Babi ishte jashtë, normalisht do ndiqte, por mami ka qenë angjëllim mbrojtës pas krave, mbështetësja ime më e madhe, ushtari im më i madh, edhe nuk e dija, do mundem ndonjëherë t'ia shly. I bim qafë. I bim qafë kur i lë fëmijët ndonjëherë dhe duket kështu si. Sepse ne na rriti, e kupton? Ata e kanë ka tani që të ata e emocionon kjo gjëja, se po. Po, të mbajnë niprit. Po, shoh që u përlo. Po, je shumë mirë për Zotin. Po takon. Po më vjen kaq natyrshëm ta them të ke një lloj energjie shumë pozitive dhe je njëri shumë i mirë. Ma thon, mraft pika ç'bëra tani. Të bëdë qa edhe unë tani. Po të gjë, unë e di kush jam, po harrova të marr fasoleta, se nuk rrit. Unë e di kush jam, po. Shumë që kemi përgatit. Ne nuk e se dinim dhe ne kush ishe ta mamë. Se janë... Ti të kujtojnë sakrificat e në nëstante. Dhe që duat të sek edhe këtë. Kur janë rënjët nga veriu, thonë që vajza mbroj shkollën atë të burri. Po. Dërsa prindrit e mi, kanë gjënë ata që kanë thënë, vazhdo, e, çfarë të pëlqen ty ta bësh. Edhe janë ata që i kanë mbyllur veshët për gjithë botën, më shkolluan, më dhanë gjithë mundësit që të... Sepse kanë dëgjuar shumë apo jo? Absolutisht. I kanë thënë që pse do të qoni ju mirë jetën që të këndoj. O, edhe... Kështu që unë që ofse unë jam sot këtu, janë ata që më kanë hapur dyert edhe nuk më kanë thënë jo për asnjë gjë. Ke pasur mbështetjen e tyre pa diskutim. Edhe kështu që vetëm faleminderit, thash, edhe një jetë tjetër nuk ja shlyt dot. Është shumë. Besoj se çdo fëmijë nuk ja shlyn dot prindit, çka ka për prindin. Po, e vërtetë është, por tash ndrotem se do. Po, po, vallai po. Nëse do thoja do këndoje, po ti na surprizove tani me gjithasë që ke dhënë. Jo, e bëj këtë. Dhe emocionale, po tani na bllokove edhe ne me emocionet e tua. Por të kalojmë pak nga ana tjetër. Të ka thënë ndonjëherë burri se mirë këngëtarët njoh. Po, më ka parë që të vogël, e ka ditë profesionin që ushtroi dhe kur kam pirë kafe për herë të parë me të i kam thënë zotëri dashur ke marr parasysh kush jam. E diti më kë po martohet? As më intereson asgjë. Kam ty përball, do të marr si je, si je, as më intereson asgjë. Edhe thash mos kemi pikë presim bapa, e kuptoj. Po, se kush rimerë në të mua bete. Jo, edhe me këtë duat atë sekse më ka pëkuar Zoti, sepse është një shok, një mbështetës shumë i fort, normalisht pas prinderve, që e do të shush, që e dhe fare, mundë si shtot vishu me të shkurtra, dilë sa më së është problem fare për mua, se unë e di si je. Të njofë kushtim, të ndihë mund, që ju ishë një këngëtare që je, për të qënë le temi ka që e lirë në profesionin tëndë. Dhe gjaj ka një profesion që delë mëgjes vjen darkë. Nuk ka si të ndihmoj. Por që mua më mjafton ajo më bështetit. Jo, pra, si të ndihmon fakti që aji është kaj që mundi e hapur, pra. është kaj që i lirëshëm në mënyrën e ti tjetës. Edhe karshite. Bën të më të qeshë. Dhe gjë, ato janë punë të Zotit, nuk është se kam dashur unë të zgjedhë. Vetëm një gjë kam pas në kokë që nga veri ju nuk e doja, se shu jam vetë. Pasht pakën të ndroj i qik të aty, që të kemë gjithë jetën për para. Nga shburë, nga të qëlloj? Nga skrëtari. Aaaa! Kemi një operator për
balli ishte shumë. Nga skambarë pra ka lezet. Edhe pikë siç e doja, domethënë nuk kam, i them Zoti faleminderit në herë. Kur kthehem nga puna, se gjithë na bjerë lodhja, po e shkarkojmë gjithë lodhja. Kur kthehem çanusja jam unë moj, dal me ditë vi me ditë. Edhe kur hy në derë, mjafton që i shoh që flen aq pas fëmijët e mi. Edhe i më shoqë sa do i lodhur që është qohet më pret. Edhe kaq mjafton, nuk po. Më intereson asgjë. Si ke pasur raporte me familjen e bashortit të? Unë i kam larg prindrit. Ato po thoja, isha në një mision dje, dhe shumë vjerën e du shumë, se e kam larg, ndoshta nuk e di. Po ta kem këtu realisht dhe doja edhe më shumë. Sepse është, edhe me këtë pjesë më ka beku Zoti. Mjafton që e di që jam ndasëm, nuk më merë në telefon për thënë, për diçka. Nuk të shqetësoj, thot se e di që e ngjum, raft pika mamit, ku mund t'jesh. Kështu që merr kurt marrësh vet. Po. Je sekondorista si ca fasoleta se nuk e duroj dot. Flet për prindrit, emocionoj, flet për burrin, emocionoj, flet për vjerrën. Ne ja kam vërtet vjerrës këngë. E ke vërtet vjerrës. Ka lartësoj edhe vjerrës imazhin sepse e kam 24 garazh flori. Bravo. Wow. Bravo. Ti vërtet je me fat, por ata janë shumë me fat që të kanë. Nuk e di, po ne me kaq minuta mjaftuam të zbulojmë se kush je ti edhe Mirjeta, kështu si njëri. Do më bësh këngë për vjerën, të lutem. Patjetër. Hajde tani. Shko nga që unë kam bërë enkas. Mezi po prek. Wow. Hajde. Po thot vjera lumë si unë, sa gëzim që kam o Zotë, kisha djelin e rëdhi hona, tani e kam zemrën plotë. Kisha djelin e rëdhi hona, tani e kam zemrën plotë. Sa e bukur e ke dalë nuse, syni kështy mos të paftë, nuk ta prishi qefin vjera, isha la qojmë një jetë ba. Nuk ta prishi qefi në vjera, o inshallah qojmë një jetë bashk. Ua, të betojmë, jam e rënqitur, jam emocionuar, shumë bravo, kjo ishte super këndë. Do të jave diçka, sepse ma thonë, ju pa e ke bërë për vjerën që ta marrësh me të mira. Ja, po nuk e ndjeve, nuk e bën. Iho, o me ndoj që gjithë vjerat e në mirë, nuk ka vjerë të keshë, ose nuk ka në, që nuk do lumë të rinë e fëmisë. Por, kam ndryshu koha, mentaliteti, brezi, normalisht. E thjesht, kam vetëm këtoj që vjerat kanë qënë dikur nuse. E din, të pak të tërhiqen në qose fillon nusja flet, ose kërset në i ka pak të nxere nga kuzhina. Një kosisht, edhe nusja, du të mendoj që nesër edhe do bëhet në anë. Ta këthej plakën nga vetja, i themina. Edhe këshu që fundit, edhe plishuria bënd vetën, nuk është mirë të shtijesh me një plak, e kupton? Kështu që, po i dhe, do marri flak, edhe kështu fillon lufta, lufta ka pasoja. E ke gjetur formullën ti. Dërko vjera. Unë e kam gjetur, nuk e di, po jo, unë jam rritë me gjyshe më brendesh, e kam parë mardhënin e mamit ti. Edhe gjyshe ja thoshtë e rëmet pas që, më shumë dua nusën, se sa djalin, thoshtë, sepse djalin e kam largë, vjen më rallë, dhe nusja më lanë, më ndronë, më ushqen. Këtë duhet unë të mbajta një balansin, me s'kujt. E pas një shembull shumë të mirë. Nuk kam nga shkoj. Vjera jote, si ka reaguar momentin që ka gjuar për parë këngën? Të bëftë mami, thaj, qova ndiza, të tha me të lartë. Dhe do doja shumë që ti kisha avër, kam shumë nevojë me thënë drejtën. Jo se është kjo që thonë, ja po e du t'i marrë të mbajnë fëmijët, jo. Shpia ka nevoj që të rihapur në njerë, sepse kur unë i kënë punën fëmijët, dhe kur hy vetëm në shtëpi, nuk gjetë dikush që të mpresi, është pak kjo. E vërtet është. E ndërko, kush është momenti në jetën tënde me i sukses shumë, përse i përket muzikës? Kush është aji momenti kulminant që ti do a veqoje? Dhe gjë, nuk do të a veqoje akoma, sepse... Të pak të ndërim, gjithmonë flasin dërim tani, e? Dërim tani, i kam gjithur shkallët një nga një falë Zotit, se nuk më përqenë që të ngjitem, sa e fortuna është varet si merë, por që gjdo dit që unë falë Zotit shkoj punoj, unë e quaj sukses. Gjdo dasëm që shkoj performoj, unë e quaj një certifikat. Momentin që del dasëmëri dhe më thotë faleminderit në knashe, ajo është vlerësimi, unë e quaj sukses. Edhe kështu janë.
Po, tani fëmijët i bëra dhe mendoj që do të filloj intensivisht punoj edhe më shumë. Do punosh edhe më shumë, por ndërkohë edhe do gatuash edhe shumë, ëh? Ne mund të kishim marrë ta kishim bërë të shtëpia jote intervistën, po një ditë tjetër. Po do të kemi, sepse un saçin e kam marr, saçrin. A di ku do dalësh? Jo, në shtëpinë e prindërve kanë private, edhe po shkojmë të bëjmë shtëpinë. Qe, oh, qe, bo, po shikojmë këto fotë. Po shive, shive, tani... kur dina mami këto dhe të rrjet pa bo gjo. A, tani tjesh nga kuksi më të bësh li, tonë si e kuksiana, këshu që... Po, e mësoh, për ka bërë. Kjo është pas taj një gjë tjetër. Jo këshu, jo në përsoba. Po, po. Kjo është një gjë tjetër që do të dalë të fjalet e vjetra të qyshes, në thoshin. Vajza, sa të filloj të rritë, du të mësoj të gatuaj. Po, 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 së merë burja. Ne bëjmë burin e universitet. E fillo mirë jetë pastaj. Ne bëjmë burin universitet, jesh. Bëj byrekun, bëj flinë, bëj petulla, bëj gjitha me radhë ta. Atë më përmend burri, gatimi preferuar i burrit. Ja. Flia? Ai e shef me sy, thot mos shtoj kalori një fotull kështu me sy mbyll, po më mbaron, nuk e di. Nuk ka njerëz që nuk i pëlqen flia. E vërtetë, goca, kjo foto ja njerëz. Sidomos kur ta bën gruaja mor dia. Dhe ne pak djatë bardha. Po s'kam nevojë edhe vetëm ashtu. Por po është pasioni jote kjo më vete që të shfloth në një farë mënyrë rutinë. Është art në vetë gatimi. Patjetër, sepse ti mund të shosh një recetë, po mund të shtosh edhe shumë ingredient tjerë, tutje sipas shijes. Edhe bëj shumë e bukur. Këtë pse mendoj që ti je duke gatuar duke kënduar ndërkohë. Po, gjithkohë. Teksti i kam bërë duke kënduar, duke. Aha. Një këngë që këndon për shkakun kur bën flik. Spontane, që të vjenë mëndje? Jo, janë këto, ose thash, kër shkojmë nga prindrit, ne këndojmë e mblidhemi edhe me babin, kër kemi këto festat, ullet në kryet venit, unë për balë, edhe ja marim këngës, shu, i shtrojmë gjithë njërës. Osa, e momentet bukra. Mundojmë i të ruajmë ato. Shumë momentet bukra. Edhe një këngë që babi e ka shumë, shumë fiksim që ne bëjmë bashkë kër bëjmë flinë, a i shef edhe këndo, unë e shoqëroj. Dhe cila është? Është... Do t'ja përmëndë dhe emri. Përmëndje, po. Ku po kënojnë këto dy kumëria, o faman? Ku po kënojnë këto dy kumëria, o faman? Mba qenë tane, zajmë zotënia, ajde jaman. Se ka që t'i përmëndje. Që e kemi në, kur këndojnë. Dhe bravo që është shumë e fantastike. Edhe këngë të Kuksit, edhe këngë të Tiranës, Shqipërisë. Jemi ri, pa patjetër. Tani më thuaj pak dasmë që të ka lënë më shumë Brest, acili ka qenë. Ndoshta jo vetëm për çështjen e pagesës, por për çështjen e atmosferës dhe asaj që është organizuar aty. Unë mendoj që dasmat, të gjitha dasmat në përgjithësi janë shumë bukura. Mendoj se ndoshta ai që martohet mund të ketë edhe kursimet e jetës. Edhe do ta bëj sa më të bukur. Nuk mendoj se ka dasmë specifike që ta veçoj. Po zakonisht thonë që këto dasma të veriut kanë më shumë atmosferë. Kanë nur, janë këto traditat e bukura që bëjnë kur vjen daja, me tepsije, me dashën, me veshje popullore, me topanën, të thash. Por kudo që kam parë gjithë dasmat mua më duken thuajse njësoj, sepse s'ka dasma që s'ka surpriza online. Topana, flamur, valltar. Të gjitha dasmat tani janë bërë thuajse unison. Po. Por, të vjen pa keq kur shikon se janë më shumë si koncerte. Ashtu mendoj. Dasmat e veriut kanë traditë. Kanë numër edhe traditë. Pastaj kërcet hareja e shefi. Kur plas na ploni aty është shok. Të ka ndodhur që e ke nisur dasmën në orën 9 ose 10 e ke përfunduar në të gdhier? Ka ndodhur jo një herë. Po nuk e di pse pas koronas u lëshua njerëzit kështu edhe emocionalisht sikur donin të shpërthenin. Edhe ato dasmë do bëhen 7 orë, 8 orë të keqen. Çoja mezi ishja takat nga shtëpia. Edhe thoja ta kisha vjerën për shumë në shtëpia, bëj kafe pa pik probleme, se unë 5 vi më mëngjes jam bëj se. Zgjuar do jesh. Ç'së bësh të zgjohet ajo. E sa nuse në 5 zgjuar. Po ndërkohë një incident që mund të ketë ndodhur në një dasëm, një situatë që nga këto situata që nuk harrohen. Nuk e di. Që s'kan lënë me ik për shemb. Jo. Ose që ke harruar diçka. Ja do një dasmën e një kushëri tim. Ka vite që këndot kjo, më baroj dasma, edhe thash, okej, u lodhëm se ishte gjitha e dasëm. Prita kusho, tha, s'kemi më baru,
qa flet mora të shë? Ti ikin desë mora, ta dorin vetëm ne për shefin të. Oh, po. Edhe, ajo nga ka shku dërin të të mëgjesi. Oh, bo. Ikin desë mora, unë blenë vetëm shokët shtes. E ngusht, tani ato janë gjyra. Apo ishte durata jote për të ja bëja lalë dhe frymën e fundit, sepse... Gjerë që mirë kuptohet. Fund fundit është, puna kjo është, deri minutën që të knaqesh, e das morën e fundit, i themin, e? Nuk do të dalësh nga lokali, nga restorant. Po, po, dhe të marrësht edhe knaqësin të ndë, pra. Absolut. Dërshu, Mirjeta, ti ke studuar për juridik, apo jo? Jurisim profesion, po, si e le? Se që shumë hëngri, kur rizi ka lova ma ta, ndeti me ngella në dasma. Po, gjo të themë marrësim se... e vogël me muzikën. Ate doja thjesht plus. Punova sa për ta parë, dhe me dhënë drejtën darkave në dasma. Në të jetë më punë, katë më rrë dasma. A i bëjë të dyja një kosirë? E shi, njëri, isha robot, ishte e pa mundur që të ndote. Edhe vjen një moment dhe i them vetës, Mirjet, stop, vendos që të bësh tani, o këte jo andej, se edhe kekun dhe bjurekun nuk duhet i ashtë të dyja. Kështu që... zgjodha, ishte thirrja më e fortë e muzikës. Edhe, unë reagjit, muaj me gotë garike, edhe prisja rogën në fund të muajt. I thot, jo van bregu, i futi një tralala, aty kështë në gjepë dhe... Po, ndërkohë, e ke kuptuar në i farë mënyrës që është edhe ajo këshilla e prindërve. Duhet një shkollë, për te një profesioni ose zanati tjetër të duhet një profesion. Absolutisht, po, në kur nuk them kur licenca rinovohet, kur të shohë vete, nënat keqe me shko pullën një zyrë, të një vërë një të tjërë. Po do këtë pas një 20 e ca vitesh, mendoje. Nuk di se, jemi mirë, dhe atëherë nuk e dim. Që nuk mendoj asë njerë për nesër. Mendoj sot qëfar kam, e thëmë falimderi Zotit, të akëzoj dhe kashë. Bravo. Ta një më përpes në një këngë, këshu kur ta kryoshti duke gatuar, këshu në një zgjo, këshu në një zgjo. Nuk e ditë, më shumë. Qiko, një këngë, me që si kemi përmëndu shumë, një këngë për fëmijët. Për fëmijët. Po. Kja dedikosh. Ti përshëndesim. Dëgjo, unë kam bërë para 7-8 vite është diçka e tillë, këngë që ja kam dedikuar tim shoqi, në fakt. Por që është bërë virale në TikTok, mos jo është gabim, dhe fjalët janë aq të bukura që koordinojnë edhe për fëmijët. Dy në një, dhe e kam vënë re që po e shpërndajnë shumë edhe për fëmijët. Njëkohësisht, për gjithë fëmijët edhe për të mi, gjithashtu që i kam dy drita të sy, e pa që me jetë. Ty të kam jetë, ti më njëllë mu, ti e durata, sotit ka pru, nuk gjënden fjalë të ta të regoj, ose të duaj të dashuroj. Bravo, Mirjeta. Bravo, Mirjeta. Jo për të gjitha, jo vetëm për të gjitha. Me një gurë vret dy zojqë. Bravo, dhe... E kapi mesajin e që e kapi. Aj, po. Dhe falemderit shumë që erdhe sot. Ne përbak do ndikim gjithë kolazin që kemë përgatitur për ty. Dhe ishte me të vërtet shumë kënaqësi të të njihnim, të ishim në emision dhe të merim nga energjia jote shumë e mirë. Shumë falemderit. Mund të zërë të tjera, nuk të që vjen vetëm një herë. Tani e kam afër këtë. E më shumë e rrugë. Shumë falemderit. Falemderit dhe shumë suksese. Jemi te kolazhi tashmë dhe më pas do të jemi në reklamë.